Një galeri speciale me një mik special. Ilir Shaqiri në galeri. Ilir, mirë dita, mirë mazdita, mirë mbroma, mirë qatë mirë mbroma po themi. Manushi! Si thot Benjana, Manushi! Si është kjo agenda jote e javës së parë, javës dyti bjetë tashmë, basë asa gjëtë madhe? Atër, unë i kam thënë dhe disa kolegëve që më kam pyetur si e përjetoj këtë gjë. Nuk është era e parë që unë përjetori një loj fame, themi. Qarë. Sidomos periuda Amici Bona Domenica në Itali, ka pas janë shumë... Për nga emocionet është e krahasueshme me ato kjo? Është e krahasueshme si volum, nuk është e krahasueshme si emocion, si ndjesi, sepse atje vlerësonte, po themi, një popull që nuk është imi, këtu është popullim. Kështu që ndjesia është komplet tjetër, përqafimi njerëzve që t'i japin rrugë është komplet tjetër, fjala, dhe është ajo gjë për cilën unë kam ardhur këtu, që të dilja nga ajo klisheja, themi, e Ilirit balerin, profesionist, koreograf, kryetar jurie, dhe t'isha thjesht një Ilir Shaqiri i njerëzve. Para se t'isim galerin Ilir, në ranë sy që një pjesë e mire fondit ju e dhuruat Fondacionit Dritan Hoxha. Dhe në kushtet tona kjo pati një dhe wows. Në fakt, edhe dilema e madhe është të lësh emër apo të lësh pasuri? Unë mendoj që nuk ka asnjë lloj dileme kur një njeri do të bëj mirë. Mendoj që Fondacioni Dritan Hoxha, për atë që ka bërë dhe i ka dhënë shqiptarëve në këtyre 30 vite, e meriton plotësisht atë që Iliri vendosi të bëj, dhe pikërisht unë kam vendosur t'i lej gjysmën e çmimit që fitova, 50.000 euro, që se mund t'a themi. Po. Dhe do doja sinqerisht, dhe gjëja që po t'a them për herë partë ty këtu, është që këto 50.000 euro të shkonin tek ai vënd ku ka kërcyer baba im, ku ka derdhur djersë nëna ime, ku kam jetuar ëndrat e para unë dhe ku kam punuar si solisti parë, dhe që është teatri i operas dhe i baletit. Do doja që kjo shumë të merej në patronazh nga teatri i operas dhe i baletit dhe të përdorej për një premier, të përdorej për një formim koreografik të disa të rinjve që unë njohë në shkollën e baletit dhe që sigurisht janë me dhjetra, po bashkë me Ilirin të zgjidhen, po themi, 10 vetë, cilët përveç shkollës baletit, të akademisë që kemi, të kishin një formim fundjavor për 2 vjetë, 3 vjetë, tani kjo që të ndajnë atë, dhe rëndësi ka që t'i japin këtyre talenteve atë që unë doja, ushqim artistik, ushqim shpirtëror. Misioni pra, misioni është shumë shumë rëndësishë. Misioni është ai që dikush të filloj dhe të ndërroj. E kuptoni se çfarë galerie ju pretë, kështu që kurse ka mbaruar drekën, që kaloj shpet kjo bëllësira, kush është bërgati, zhytu një divan se Ilir Shaqirin nuk e keni parë dhe të gjuar kur në këtë version. Ti vjen nga një familje e madhe baleti, letë themi, dhe në galerinë e nisi pa unë burko me fotografi nga prindrit e tu, kemi një fotografi të parë të babajt që është në një nga rolet në teatër Mos Gaboj. Exact. Atër, ky është babajim. E ke më kolaj ke dhe ke ekrani për balë. Ky është babajim. Tani në prezentot që këtë babaj... Estref Shaqiri. Estrefin. I thënë Loku. Gjithë shëqëria e njëth me emrin Loku. Diti që është kjo historia e Lokut? Historia e këti emrit që i vuri nëna e ti, është sepse ai ishte më i vogli nga vlezit dhe motrat, sigurisht edhe për këdhelin gjithë, Loku. Edhe ngelli Loku. Edhe kështu i ngelli gjithë tjetër. Babaj im ka një histori të jashtë zakonshme, lindë si balerin, kuptimin e karrierës ti, themi. Në këtë fotografi që po shikojmë, është në rolin e Mengos, tek baleti Lola. Rol që më vone ka kërcyer nëna ime, në rolin e protagonistes, dhe rol që unë mbylla karrierën, po jo me Mengon, me Pablon, a i që është protagonisti, dhe që dikur e bënd të agronalia. Edhe që dikur e kërcen të agronalia. Në një balet gjithë familja. Exakt. Edhe në një balet e gjithë familja. Me fjalë, ishte... Nga është babaj me origin? Atër, babaj lindur në Shijak, Shijaks, po? Dhe rritur në Tiran. Saf, se ishte familje madhe, the? Atër, kanë qenë, në qësë nga boj, 5. 5 fëmi? Po, 3 motra, 2 vlezër, babaj
po thoja, lindi si balerin, filloj si balerin karrierën e ti, super i vlerësuar nga koreografët rusë që vinin atëherë në atë që dikur ishte Filharmonia e Shtetit, pasaj u bë Instituti i Lartë i Arteve, Akademia e Arteve të Bukura që është sot e kësaj dite, sepse shfaqjet bëheshin atje, jo në Teatrin Operës, nuk ekzistonte. Teatri i Operës Baletit është ndërtuar në vitet 60 nga Bashkimi Sovjetik. Dhe babai ka pasur një balerin i shkëlqyer, shumë dinamik, shumë teknik, rrotulloi shumë, kërcente shumë. Gjithë rolet e tij ishin jashtëzakonisht interpretuara nga ana ti për nga teknika aktoriale. Dhe lloji baletit që ti bën, i ngjan më shumë babait apo nënës? I ngjan të dyve. Nga babai ka marr forcën, hudhjen, po, asaj që thon prizhoku që hidhe shumë, teknikën, rrotullimet, kurse nga mami ka marr sigurisht elegancën. Ka marrë... Ajde, një femi pak edhe me maman tënde në përmjet fotos së radhës. Tu është Mukadez Erebara. E thënë Desi, Desi Erebara. Desi është emri madh në operë. Balerin e pare Teatrit të Operës Baletit, me një karrierë 20 e ca vjeçare në shpatullat e saj dhe në majtë gishtave. Shumë kinge, shumë kinge. Tu është duke kërcyer pikërisht baletin Lola, që pëthoja, me Ludmil Çakallin, që ka qënë profesori Kledi Gadiut, maestro në shkollën e baletit, kolegi mamit, dhe në këtë duet, që është nga akti i dytë, është në atë rol që bëra unë më vonë me gruan e ti, që është Tatjana ose Albana Sulejmani. Albana Sulejmani. Për shkak të marrëdhënieve Rusi-Shqipëri, atëherë kur kishe emra Rusi, ishte gjë... Pra, ti ke qenë, sa vjetë ke qenë kur ke shku për të parë në teatrë që të merte e mami dhe babi? Atëherë, kam filluar të frekuentoj Teatrin e Operës Baletit moshën 6 vjeçare. Që shkoja shifje prove? Shkoja, shikoja mamin, këta njerës që punonin pafundësisht nga mëngjesi deri në darkë, në ato kushtet që ishin atëherë. Sigurisht, Teatri i Operës Baletit, i ndërtuar jashtëzakonisht bukur në atë periudhë, ofronte një tjetër roli në nëstëndë. Mami me atë që është profesori im, një ndër profesorit, që është Pullumba Galiu, unë kam pasur fatin të kem Pullumba Galiu, Ajdar Shtunin dhe Skënder Jasegjiun si profesor baleti. Nga të tre ka marë, nga se cili për e tyre ka marë shumë gjëra interesante, nga dikush teknikën, nga dikush pastërtin, nga dikush interpretimin, po mbi të gjitha nga të tre ka marrë disiplinën dhe dashurin për atë që është arti i balet. Qaj shumë e të rëgohën kisë. Edhe i falenderoj nga zemra. Shohim një foto... Familje Peshkatarit. Kjo është Familje Peshkatarit. Kjo është Familje Peshkatarit. Shohim një foto tënde me nënën, jo përsërisht këtu dhe tjetë një tjetër balet. Cuca e Maleve. I nënës tënde, Cuca e Maleve, po. Cuca e Maleve, Mukadez Erebara, antagoniste me Zoica Agjo, me të madhen Zoica Agjo. Mami sigurisht shumë e re në atë periud. Edhe në që se s'ga boj, nga fotografia nuk duket shumë mirë, po më duket se është Albert Janku. Oke. Të themi gjë? Klutëm. Kjo është një koreografi, një vepër koreografike, një vepër arti, Cuca, që nuk besoj do kënë më shansin të kërcenë brezat që kërcimtarve që kanë arë, dhe nuk është vënë më në skenë, thjeshtë sepse është një balet demi-klasik, themi, sepse ka shumë interferencë me atë që është gjë me bukur, folklori ynë, dhe të kërcesh këto loj muzikash, këto loj stili në puante, është shumë, shumë, shumë e vështirë. Dhe përkërish këtu, mami im ka thyër Miniskun, në një nga këto premierat me Cucën, edhe është dërguar atëherë në Ungari për operacion special që të rikërcente për sërin skenë. Në fakt, kjo është baleti madhe muzike e jashtëzakonshme. Kemi një fotografi të tëndë me babi, një liri vogël me babajnë? Atëherë, të kjo fotografia është prerë pak ajo që është gjëja me bukure balerinit e kërcimtarit, që është këmba. Këmba që është ajo, thjemi, padjomi, ajo shtrirja, që këtu t'i e ke... Që një talent duhet ketë, po, unë aty isha pak suedez qofte, themi, si gjithë mirë në atë mosh, po, sigurisht me një shpirt artistik të zhvilluar përse e përket moshës, edhe babaj që më thonë të gjithmonë nga tregimet e tia, se tani nuk mund bajë mënd në atë moshë qarë më përshpërin dhe në vesh, po... Kjo djetë që dhe të grepa këmën dhe rëdhulloje, dhe unë ja doja akshë. Kjo është foto të Skënderbeu, duke duhet tjetë. Kjo është foto të Skënderbeu. Aty të i famshmi ku i bonim djetë të djelave para dite. Kemi edhe foto të tëndër me nënën. Kjo është prapë me babaj. Edhe kjo është sërish me babaj. Me sa duket këto fotot të djelave i ke shëtitë me babaj, i ke shumë... Exact. Duke parë në këtë mosh,
ngjaj shumë me Emilin. Ngjall kur krahasohen fotografit e Ilirit këtë mosh me Emilit kur ka qenë mund të kenë qenë po, e njëjta fytyrë. 3 vjeç, e njëjta fytyrë po. Jashtëzakonisht, ja, edhe këto, bile në Instagram është një foto që unë i kam nxjerrë të dyja. Edhe si jemi ja si kopje. Edhe jemi kopje. Kjo është një foto super, me nënën. Me babain ishëm i qetë, me nënën më nevrik, dukesh. Po nëna gjithmonë që e vogël ka qenë më e sertë, themi në kemi një foto me prindrit, dhe na tregu pa kush njoftur babi me maman. Do të thënë në ambientet, ja kjo është një foto familjare. Po këtu e pak më i rritur. Unë më i rritur, këtu mund të kenë qenë te mosha 8-9 vjeç. Sigurisht po diskutoj ajo që ishte hyrja ime në shkollën e baletit, përse përket formimit si balerin. Se ti ke njësur që në shkollë të baletit putin që në klasë të 2-3 fare, apo? Jo, atëherë ka pasjen që në shkollë baletit ti mund të puteshe në moshën 9 ose 10 vjetë. Aha. Edhe mbaroje 18 vjetë, themi, maturën. Nuk ishte as para, as më mbrapa. Thjesht sepse fillimi i baletit në studimin e ti profesional është i këshilushëm dhe kjo gjë vjen nga teknika Vaganova, që është nga Bolshoi, ku nëna ime ka studiuar 6 vitet e para në Moskë, dhe është kjo mosha e dur. Tani ndoshta janë aceleruar pak më shumë, janë nxituar kohët edhe gjërat, okay, për shkak të hobit, për shkak... Po, që studimi profesional i baletit, si pjekuri psikofizike, themi... Ti e bërë gjithë ciklin tënë të shodha baletit? Është në moshën 10 vjeqarë. Rrim pak ke prindrit ku janë njoftur? Prindrit janë njohur sigurisht në teatrin e operas baletit, duke kërcyër zbashku, midis tyre ka qenë... Nga vinte nëna, qa familje vinte nëna? Mami, mbi emrin është Erebara. Po? Edhe me prejardhje nga Dibra. Erebarat janë një fis super respektuar si në Dibër, si në Tiran. Janë Dibranët e Tiranës që kanë ardhërë. Exakt, Erebarat e Tiranës që meren me argjendari, që meren me ato punimet, me super punimet me Flori, me Fije Floriri. Edhe kemi një trashëgimni kulturore përse i përket veshjes folkloristike shqiptare të jashtë zakonshme prej fisit e rebarave. Prej nënës. E flasë me shumë krenari këtë gjë. Nga nga tjetër kemi gigantin e shaqirve, që është babi, lohu. Edhe babi, si shpothoja, ka pasur një nisje të karierës të ti, të shkullqyës si balerin. Pas taj si kompozitor, ka bërë shumë këngë që janë dhënë edhe në festivalin e radiotelevizionit, në anketa muzikore. Njohja e këtyre, ka një episod bukur në teatr, është pranuar babaj nga nëna që në fillim, ka një histori nga këtë të lezeqme? Jo, sigurisht, si s'ka qenë. Dhe në kohën atëherë, jo kërshqyëm, dalim, kërpojmë dorën. Exakt, exakt. Ka një gjë që diti që është lezeqme? Atëherë, jo, di atë që mami atëherë bënte në një rol zogun e kaltër në qësë se zgaboj, babi kërcente rolin e protagonistit, shu që a i ishte protagonisti i shfaqës, mami sa kishte mbaruar shkollën e baletit, ishte sigurisht shumë me vogër, ato ka një diferencë 15 vjeçare njëri nga tjetri, shu që të lejot të imaginosh se qa mund të provonte një vajzë e re. Pa maestrën, pa maestrën. Po, duke parë atë protagonistin, maestrën, balerinën e parë, kërcenin zbashku, ishë një qift jashtëzakonisht. Dhe njësi kjo histori. Super atletik, shikoni edhe shfar figure që janë. Edhe mami super, super. Ku keni jetuar në Tiranë, Ilir, kur në vëdhen abat e partitës? Ne, unë derin 6 vjeç, kam jetuar në një shpi përdhese, me qërpich, tek zona e Liqenit. Pikërisht aty ku po bëhen sot e kësaj dite ato dy si flutra që janë, që po ndërtohen. Shishim. Exakt, ajo ka qenë gjithë. Shishi ka pas shpira aty. Po themi toka jonë, se ka qenë tokë shumë e madhe, po me një shpi qërpich në mesë. Edhe ditalet ishin me gazeta. Për neve në atëkoj ishte fundi botës, ojo. Exa, ishte fundi botës. Ishte përdhese knet atër, maj mënd që ishte shumë rëke e gjëra. Shpia ishte përdhese me gazeta në përdritare, gazeta që unë i haja. Se duke pasur mungesa, nuk e di, kalqium, se që haja gazeta, edhe gërvishtja suvan e shpis. Po, e ka bëllur e këta. Edhe në nëzinin gazetën me gisht, shuka nga... Nga goja. Sa fmi jeni ju, Ilir? Unë drua jo shpi me, jemi dy fmi, unë dhe Olti. Olti lindin shpinë e re, si shpothoja që... Olti shmi bobe. E morëm këtu në qëndër, themi. Afër teatri të operas pikërisht, sepse mami kishte probleme me gjithë të, si shte dhe ti, rruga ishte shumë e largë. Po, pra, po. Kishin një biciklet kineze të dy,
njëri para tjetri mbrapa, si ato romanzat, filmat francez të luftës dytë botërore. Ajo lloj gjëje ka qenë. Edhe njëri priste tjetrin dhe të dy ktheheshin bashkë në shtëpi. Edhe ishte fat të takuar. Rruga ishte gjithë gropa. Po, mami kishte frikë mos shtynte atë që ishte gjëja më e shenjtë për kërcimtarin këmbë. Edhe kështu që vendosën ta lënin atë dhe erdhën dronin me. Ktu jam me vllajin tim, jam në Shëngjin, një qytet që un e dua shumë dhe sot e kësaj dite sepse kam shumë kujtime. Ne ishim një familje që zgjohej në 7 mëngjesit. Bonim një muaj pushime në Shëngjin, merrim një shtëpi, një peshkatari me qira, një dhomë, po themi. Pse, pse në Shëngjin, për një arsye të veçantë, apo ju pëlqente atje? Ishte qytet shumë i pastër, njerëzit ishin shumë të mirë, sidomos edhe natyra që unë ka filluar ta adhuroj në atë moshë. Ka shumë i bukur ai Italia atje janë atë. Italia është më mbrapa, po ishte kune, ora e hedhur. Po. Ishte zona e portit, edhe këtu do të them një gjë. Te ajo zona e portit, që nuk është sigurisht ajo që është tani, rreshtoheshin të gjithë figurat më të spikatura të artit shqiptar. Kadri Roshi, Avni Mula, Lok Shaqiri, Vil Konjari, peshkim, edhe të gjithë bënin garën kush do kapte më shumë pesh. Vërtet? Po. Edhe ndiznin zjarret. Kush fiton dhe zakonisht në këtë? Aty ishin gjithë mjeshtra. Po aty fitoj një gjithë shumë e madhe, fitoj ajo që ishte mënyra komunikimi dhe kultura. Sepse unë përmënda disa emra që ti nje, edhe unë kam pasur fatin që në atë furgonin e klubit peshkatarve, tjetoja me këta burra gjithë fëmirin dhe adoleshencën time, gjdo shtun, gjdo djel, Divjak, Patos, Shëngjin, Velipoj, edhe unë jetoja me tregimet Avni Mulës, Kadri Roshit, edhe shumë artistëve tjerë që kishin këtë loj hobi, sepse ishte i vetmi lejuar nga sistemi komunist atëherë, edhe... Babaj, nëna kishin shoqëri gjithmonë me këta... Shoqëri pune, shoqëri jete... Se burë ka qënë Tirana... Gabinat e drurit i menin njërin pas tjetrit... Tirana për artistet ka qënë shumë e bukur atëre, kam për shtypjen. Se në atë modestin e vetë, vlerat ishin të pa... Kemi folu shpesh për këtë tem në Big Brother, përse i përket asa epoke. Epoke që sigurisht ka pasur... gjërat nga më negative përsa i përket humanitetit, njerëzimit, sepse ka shkatruar dhe vrar jetë njerëzish. Por ama, në një anë tjetër ka pasur dhe vlera, si që është disiplina, përpikmëria, dëshira për të bërë artë, për bërë artë të kualitetit lartë, artë që sot e kësaj dite ne qeshim akoma me batutat edhe me temat atyre filmëve, që sot e kësaj dite nuk përsëriten më. Kështu që... ajo që ka qenë arti, kjo ka qenë një ndër arsyet që në vitet 1992, egzaktësisht, një djetor 1992-shit, unë vendosa të leja teatrin e operas baletit, me gjithë se merja një rok shumë të lartë, ishte 9.000 lekë vjetra, atëherë, po që ishte... Ose ti e kapi rogo 9.000 lekëshin? Unë e kapa 9.000 lekëshin, edhe ti e di shumë mirë që ishte 9.000 lekëshin i atëherë. 9.000 lekëshin ishte shumë lekë atëherë. Ishin shumë lekë, edhe si solisti parë që isha, u vendosa që të largosha, sepse realisht teatri ishte në rënime sipër. Do shkojmë ke kjo pjesa e largimit të nëse na intereson. Rrim pak akoma ke fëmiria, kemi një foto tjetër. Kështë ajo... Tu është gjithmonë ajo ditë me mami e babin. Foto e të djelave, dhe mi intereson pastaj një foto që ti ke me shokët... Si po pak sandalet të ludëm. Këtë e dhe jërë sandalet. Mirë, sandalet janë... Sandalet me qërave të bardhë. Abra, qërave të bardhë ambjën si mo. Se këto qërave të bardhë janë një gjithë shumë bukur të kjo. Të këto. Foto e klasës me shë... Po, këtu jemi në dajt. Më letë mundohem të gjehë unë ty ku je këtu. Okej. Mos gaboj... Qofi ma do të gjesh. Mos gaboj unë, për ajtë sa të njojmë në ty i lirë, ti dujtë jesh a ime kanatire i krekosur në mes fotos. E gjithë, ojë. Sak. Shumë i sak. I pari turmës. Duatim për qenë Big Brother e ke. I pari turmës. A i me atë shalin e kujtë pionerve që ishte... Qa klasë e jeni këtu e manë mënë? Tu jemi në klasën 10 vjeç, 11 vjeç. Tani në thujnë e jemër shokë shokës që të kujtojnë. Blerim Katroshi. Po. A i poshtë i ullur... Me galë, reshti parë mes... Baletit gjitha, këta në gjithë balerinë pastaj, që janë bërë koreograf... I liceut artistik, i gjithë klasave, nga klasa e 5, dhe në klasën e fundit, drejt dajtit nga guroria në këmbë. Po, qarë. Që arrijej të kampi i pionjerve dhe pasaj
kush kishte dëshirë dhe ata më aventurierë dhe ata, deri te antena e dajtit, edhe sigurisht i liri nuk ishte se si. S'mund më shkon dhe ka antena. Kjo ishte një foto që është bërë atje, te antena e dajtit. Shumë dhe një zysha të si, për e mbanë mund kush është zysha, të kujtojt? Jo, të thënë të vërtetën, nuk e mbaj mund. Po në i shoqë në i balerin të famshme, kemi të në i gjë kështu. Mbaj mund atë qunin që është si bjond aty, më duke se që e Sokol, po sigurisht mbaj mund shumë mirë Blerim Katroshin, sepse nga katrosht e Shqipëris, Plum Katroshi, edhe që kanë pas qenë familje katrosht. Si të kujtojt shkolla, si të kujtojt liceu, dhe thënë në këto fillimet, pas taj... Liceu artistik, ne 4 vitet e para i bënim të shkolla e baletit. Shkolla e baletit ka qenë që në atë kohë këtu ke rrugë Elbasanit, ku është sot? Exakt. Ka qenë ndërtuar që atë? Exakt. Jo në këto kushte. Mirë, se tani është bërë rekonstruksione. Bërë rinovua, por ka qenë aty... Kush e drejton të në kohën të ndë? Në kohën time, kur kam shkuar unë, kam pasur fatin e madhë të kem si drejtor Petrit Vorpsin. Vetëm vitin e parë dhe vitin e dytë, nga klasa 5 dhe klasa 6, ishte Petrit Vorpsi, një njeri artist i shkëllqyër, kolegi mamit, balerin i shkëllqyër, dhe me gjitha drejtori asaj shkolle që sot e kësaj ditë mbahet mendë dhe flitet mënyra se si ai manaxhonte dhe disiplinonte dhe formonte artistë. Ne zbulumi lirë në përmjet të... Ramazan Klezi ka ardhur më vonë, Vlash Kalamata, në qësë zgaboj. Kanë janë ndruar emra. Janë ndruar shumë. Deri këta modernët, Arjan Sykniqet që kanë qënë. Sot e kësaj ditë është Bela. Bela është sot drejtoresha. Ne zbuluam në përmjet jush, në basi ju bët të karierën tuaj në përbot, që kjo shkollë, pas ka qënë një copë Europe brënda nesh, sepse ju gjithë sa shkellet në për televizion e apo teatro të botës, po brezi juaj pak para jush dhe shumë bas jush, janë super të afirmuar në karierët e tyre atje. Qa do të thosht e kjo shkollë? Dhe dhe një shkollë që ne dinim këtu, po ka që rëndësishme në botës. Atër formimi realisht ishte shumë i madh, shumë i fort, shumë profesional. Vinte nga ajo që është shkolla ruse, bërshuaj. Gjithë pedagogët tanë kishin mbaruar studimet atje. Kështu që nuk ishte se si ndodhte ndryshe, kishte një super seleksionim që kur ti hyje, dhe seleksionime 3 mujore deri kur mbaroje 8 vjetë studime, dhe kur mbaroje vitin e fundit, 1-2 veta mund të hynin teatr të operas për të punuar. Kështu që nga 20 veta që mereshin, ndodhte ajo që ishte ky lloj seleksionimi. Shkolla jonë nga ka bërë atë që ne ti tregojmë mbarë Europës, sepse në Europë ka realisht shumë balerin shqiptar të talentuar, si që është kolegu im në Itali, me famë, themi, Kledi Gadiu. Ja, ku e kemi dhe një foto të Ilirit me Kledin të ashoj. E Ambeta të Romani, për të ilustruar. Dorian Grori, Rezar Stafa, Bernard Sheu, Hector Budla, Vlaji Molti. Kjo është një foto në një gala, në një event, në Sardenja, besoj 4 vjetë për para, në që se zgaboj, ku kërcenim të dy nga një solo. Shumë kujtime të bukra ka me Kledin, kujtime që nga viti 2000, kur e pashtë... Ju takuat rastësisht atje në... Vini nga në drejtime. Ne u takuam rastësisht... Jeni brezat të ndryshme, ti du t'jesh... A i është një vit më i vogël. Një vit më i vogël, një brez që atë. Një vit më i vogël. Në Tiranë një feshit në shkollë ka për shtype? Po, pa diskutim. Ose që tu në shkollë? Një feshim në shkollë, morëm, kemi bërë shumë turne ja shtetit bashkë. Bashkë. Pasaj, sigurisht, unë pata një fillim të karierës time në Roma, i në Milano. Gjithmonë televizion, duke qenë se nuk ishte teknologi telefonika atëherë, ne nuk ishim më, kur ishim në Itali, nuk ishim asë një loj kontakti në ato vitet e para. Po themi, nga 95 dherë në 2000-shin. Ama në 2000-shin, kur unë shkova të bëja casting, aduksionin të Bona Domenica, e gjeta brënda në casting, edhe u përqafuam edhe që preja saj dite filluam atë që ishte rrugtimi ynë, përsa i përket programeve më të rëndësishme italiane, Bona Domenica, Amici, që posta për te, të gjithë grupit Mediasetit, ku luftuam atë që ishte... Në përmjet artit tonë, atë që ishte racizmi anti-shqiptar italian. Në këtë aspekt keni një merit jashtë zakonshëm. Ju keni një merit shumë madhe, sepse i ndruat fytyrën dhe imazhin për shqiptarët në Itali.
Dhe kjo ka nisë në përmjet kledit, në përmjet teje, në përmjet ambetës. Në këta spe keni një rol të pa diskutushëm. Exact. Realisht, ka qenë shumë e vështirë. Sidomos, ai 10 vjeçar 90-2000, përsa i përket... Kush jeni personazhi italian që ju Picasso juve, ose talentin e shqiptarve në balet? Atëherë, sigurisht, si unë si kledi kemi bërë disa programe televizive, si balerin dhe si solista, për para Bona Domenikës dhe Amicit. Por ama, një logari është kërcesh në një trup baleti, baron koreografia, Manushi thot, falimderit trupa baletit, mund t'ikni, dhe t'gjith ikin, dhe ti je një ndër ata, je anonim, ngell anonim. Një gjithë tjetër është kur një Maria De Filippi, që është mbretresha e televizionit italian, dhe Maurizio Costanzo, që është burri saj, është gjornalist, politikan, biznesmeni Mediasetit dhe i Rajt, dhe ata thonë koreografin e kërceu Kledi Gadiu, koreografin e kërceu Ilir Shakiri, se aty qënë... Ilir Shakiri, po... Nuk e shqiptojnë do të qënë ata, nuk e kanë, ose do thonë Shakiri. Që që unë më mirë kam preferuar Shakiri, edhe në qikë si kushuri i Shakirës, këtë shumë mërë ma kam bërë këtë pytje. Se Shakiri e kemi gjukë dhe ke Gjordan Shakiri, në përëndojë. Exact, nuk arin do të shqiptojnë, vetëm për këtë arsye, dhe kur ata thonin emra tanë, mba zdo koreografie, mba zdo baleti, njerëzit fokusohen të aji që është personazhi. Kriohet fenomeni, bëhet pytja nga vinë këta njerëz dhe Maria, si Maria dhe Costanzo, e cilësonin gjithmonë që këta djemë janë shqiptarë, këta djemë janë super, super, super të mirë, super bravi të është në ata. Dhe mbi gjitha shikonin që auditeli, share, në ato momente që ishin koreografi, sepse ato e kanë shumë të saktë gjë, shikonin që shi gjeta ngrejdela. Që që automatikisht në jepe gjithmonë më shumë hapsirë, përsa i përket vizibiliteti, derisa gjithë populli italian dhe sot e kësa e dite është super i afeksionuar dhe kur ti flet për balet, figurat e balerinve shqiptar janë on top. Pasta e erdhen sportistët, Iglitare, Erion Bogdani, historia e vazhdojnë. Ta bëj një pyetje stil Big Brother? Jepi. Kush është Maria De Filippi shqiptare? Shqiptare, duhet di që Maria mbi gjitha është një avokate super e zonja. Në jetën e saj, në profesion? Në jetën e saj, ka marruar avokateri, jurisprudence. Me 10 e lode, që thonë ato. 10 e lode, 10 me yllë. Po. Shqy që duhet të tani një prezentuse që ka marruar dhe si avokate. Po jo, mund të këtë marruar dhe një shka tjetër. Gjo, vështirësia për të njërë do thë që më nëmë duke se kive akoma një Maria De Filippi. Exact. Shpresojmë që në përmjet një amici, ta gjejmë, që ta prezentoj. Unë do të prezentoj ty tani me një nga miqë tantës e djedhës që është klinika Dental Med Austria. Dhe shpirtit tëndë i shkon një busqeshje ekselente si kjo. Kjo është një nga klinikat me tërtet e frekuentuar nga personajet e ekranit dhe vetëm në Shqipëri. Dhe nga gjithë shqiptarët që vinë për pushime në verë është nga klinikat më të kërkuara. Gjëndet 50 metra si për shkollës Petroni Luarasi dhe është e kotë ju them që aty gjeni teknikat më moderne për dhëmbët. Që që i liru në të prezentojë zyrtarisht. Oke. Unë për në i gjë kam nevoj, unë e di. Që që unë do të qëqëroj dhe dikim bashkë këtje, sepse është me dërtet një surprize bukur që ne do dorim të ndonim të. Falinderit. Që që ju, dashur miq, që ndroni me ne dhe pjesën e dytë, sepse akoma nuk i ka thënë të tërë Elisha Qiri. Që që këthemi os pak. Rikëthejmi me Elisha Qiri në këtë pjesë të dytë të galerisë dhe shumë një dhe sot. Ti i ri me mosh, po ke jetë aq intensive sa që mund t'ishte edhe, ke qenë në atë sistem, ke marrë rrogën 9000 lekë, ke pasë suksesin botë, ke ardhë këtu, ke fillu të anin nga atë zero historinë e një viplëku tjetër, me cilin t'i si e dakord. U bërë, të të meroj Instagrami këte jave, por e ke parë që ke bërë revolucion e ishtë gjithë të histori? Unë do të gëdas me një foto që ti e ke arruar që e ke në arkivën tënde, sepse shumë e bukur. Êshtë një foto profili të nënës me ftyrën tënde shumë qeshur. E e zakonshme. Që histori e ka kjo foto, Ilir? Atëherë, kjo ka një histori të një fotografi që quaj Tomi Vaso, super fotograf, jasaj kohë, besoj vitet 80, te liqeni. Ku gjithë familjet shqiptare dilin dhe kalonin ditën e djel. Kishim fatin, kishim një mik fotograf si Tomi, që nga ka bërë
të foto. Super foto është. Po, jemi një shikimi jashtëzakonshëm non beer. Dhe si shte ti, unë e kam përnder që kam jetuar këtë dy epoka. Sistemin e vjetër dhe demokracinë sot. Dhe kudo në Itali... Qa sistemi? Se janë dy sisteme, do me thënë, se kur tu sistemi vjetër, këto të rinjë të sotëm, nuk në kuptoj. Por, a i sistem ishte nga më të çuditshmit edhe brenda llojit vetë si sistem. Exakt. Si që është kaq i çuditshëm dhe ky brenda këtij lloji, kështu që në këtë aspekt jemi të pasur ne si. Frikshëm, po në atë frikshmëri familje shqiptare gjenin edhe pak lumturi. Kështu që unë e kam thënë dhe një intervistat italiane, që kërë më kanë pyetur, edhe unë kam thënë Ilisha Qiri, quhet artisti dy epokave. Sepse kam punuar, jetuar në një epok, dhe sot gëzoj në një epok tjetër, po ditë balancoj shumë mirë të dyja gjërat, në të mira dhe në të këqija dhe sa. A qojmë disa fotot të tuat tani në mediat italiane, në shtypin italian, pikërisht nga që përmënde vetë revista italiane. Kjo fotografi është bërë të Bona Domenica. Aty është mami të Gjizeli. Bukadezi. Po, desi, mami. Jo, thetë. Po kjo, tani ma shpjegot që... Kjo është mami. Jo, kuptoj, po, legjero ko me era Mukadez. I let ashtu si ishte Mukadez. Tani, e shkruar kjo nga një gazetar italian. Një karrierë për të imituar. Po. Edhe sot, me qëra tema, ka dal një super artikull në gazetën më të famshme italiane, Messaggero, që është super prestigjose për atë që ka qenë fitoria Ilisha Qirin Big Brother. Në 4 dit janë shkruar mbi 20 artikuj, portale ose print. Nami ishte edhe në Italinë dhe të. Êshtë bërë realisht Nami. Po kjo shumë e bukur se duke që gazetari ka u lumtuar në jetën tënde, që ishë referuar nënës dhe babajt, që do t'i eshtë njerë krenar për këta. Jam shumë krenar që edhe Mami kur vjen në Itali është shumë e konsideruar nga personajet të artit italian, baletit, si që ka qenë Carla Fracci, e cilën kam pasur fatin t'jem në juri disa herë, dhe i kam folur për nënën time, i kam thënë ti ishe idhulli, ti je idhulli nënës time, sepse kur shikon të ty që bënd të Gjizelin, ajo frumzoj. Kjo është e vërtet dhe nëna ime, duke bëra Gjizel, frumzoj të Carla Fracci, që një dit nuk do imaginon të kur në atë moment që të quni saj, i liri do ishte në një juri në Itali me Carla Fracci. Ja, ku je. Edhe i kam fullur dhe ajo në atë, flasim për një div botërore këtu, një div që nuk përseritë. Ajo më duke se është ndarë nga jeta para 2-3 vjetës, më zgaboj se së fund një. Exakt, 2 vjetës, para pandemis besoj. Në fakt e mëri madhë, ne na erdi edhe në përmjet një filmi në ato ko, se ishte dhe aktor, luajti një rol në një film serial italian që na erdi në kohët e atërshme. Po, po. Edhe personaj shumë i dashur, po një balerje madhë. Ka luajtur të filmi Giuseppe Verdi. Giuseppe Verdi, po, Giuseppe Verdi. Unë jam shumë shok me Rafaele Paganinin, që është një tjetër nuk besoj se kemi këtë fotografi. Jo, sta gjetëm foton në atë. Po, Rafaele Paganini është aji që ne shikoni Maratona d'Estate dikur, një program që bëhe nga Otolengi përsa i përket baletit, dhe unë kur, po kur nuk isha imaginuar, i liri 14-15 vjetë që shikon të kasetat e, ato videokasetat e Rafaele Paganini, që një dit unë do isha kolegë me Rafaele Paganini. Do t'jesh i lumtur, por jetën që ke bërë do t'jesh i lumtur. Ja kam thënë, kure kemi takuar dhe kure kemi kryuar ato konfidencë super misore, që kemi fletë në një dhomë, se në një hotel në Catania nuk ishte dhoma teke, të veçanta, dhe kemi fletur në një dhomë, sigurisht me krevate teke, po unë dhe Rafaele Paganini. Duke qeshur edhe duke diskutuar pikërisht për këtë që po diskutojmë sot, për epokat dhe për sukseset e Shqipërisë, me këtë personaj tjetër të baletit italian. Mosa interesante sa umani janë këta njerës të mëdhenjë për neve në të pranuarit e të njashmit të tyre, njeriut me talent, dhe pastaj shkrien, pastaj nuk kam... Amalgamohen në një mënyrë... Ska më umnerë. Asnjë loj muri, asnjë loj umnerë. Kemi një foto, ku ti me Kledi keni bërë një vizit të papa, bashkë me ambasadorin Zef Bushati. Zef Bushati. Iglitare ishte në plan dytë atere. Iglitare, giganti i Lazios, cilin e përshëndes. Kledi Kadiu, Roland Seco, një gazetar shqiptar shumë i sukseshëm në Itali. Punon në Institutë Luqe. Tu e një grup shqiptarës. Ne e një grup shqiptarës. Kushe e gota që kemi mbuluar ftyrën Kledi, kushe është një shqiptare tjetër? Në që se nuk ka bëj është ambeta. Jo, me vërte? Në që se nuk ka bëj është ambeta. Dhe këtu jemi në takim me një shenjtor,
sepse është santo. Papi veçantë shumë kjo. Jo, është bërë shenjtor. Fjalë është një rënditur në atë që është po, Papa Vojtila, standardi po, më i lartë që mund marri një njeri në këtë botë, shkoj në botën tjetër dhe nga gjithë njerëzimit të konsiderohet se ka mbetur në mendje ndonjë fjalë thënë nga Papa atë ditë në një... kam puthur dorën. Më kam prekur kokën. Nuk e di se çfarë më mëriti. Mos është ky gjithë ky fat që të ka ardhur prej kësaj? Nuk e di. Edhe pse jo. Po energjia ka qenë jashtëzakonshme. Kemi pasur fatin, tu kemi qenë pikërisht poshtë Vatikanit, poshtë balkonit të tij në këtë. Pati jonë nëpër mediat italiane kjo. Në diel këtu. Ky event pati jonë në mediat italiane që një grup shqiptarësh takojnë Papën. Se Papa shumë, ky Papa ka qenë dhe shumë mediatik atje. Ky ka qenë mediatik, Papa mendoj më i dashur nga gjithë kristianezim, nga gjithë katolikët, nga gjithë krishterët. Ndjesia që kam pasur atë ditë, unë besoj lexohet ke sytë mi. Mënyrën se si e reflektoi ajo lloj energjie që kalonte nga ky njeri. Është gjë e rrallë. Kjo është foto, një ndër fotot e mia më të rralla. E kishe njohur bashkëshorten tënde në këtë moment? Jo. Besoj se, jo, po. Kam njohur se kjo foto ka qenë në vitet e Bona Domenikës, viti 2000, mund të ketë qenë në fillimet e saj. Kalojmë çike familja Shaqiri italiane. Ja. Do na thuaj vetëm gjëra që s'ke thënë asherë tani. Eksakt. As nuk prit them ato që kam thënë. Jo, zot, do të thonë gjëra që ku e njofte njëherë këtë ragazza italiane. Unë jam në një program televiziv që quhet Ai din të fundit, është një program me Barçaleta. Po. Shumë i suksesshëm në Milano. Unë isha një balerin ndër 16, ku ishim 8 çuna 8 goza, ajo ishte një ndër valetat. Ku ishin 20 brune, 20 bjonde. Ti imagjino tani një Ilir Shaqiri aty, që futet te ky programi, edhe unë isha, ta themi, ai balerini mashkull aty brenda, se ishim 8 çuna, edhe isha i vetmi... Sa keni, ju çunat e balerit keni vujtur shumë të qenit vetëm, vetëm mashkull me gjithë goca gjithë jetën. Eksakt, unë nuk e kam vuajtur fare, unë e kam thjesht shikuar jashtëzakonisht shumë. Ke vërë straxhë. Komplet, ka shumë, gjithdo, okej. Edhe Emanuela ka qenë... Pse të fiksoj e ty? Ka qenë një ndërto. Pse të fiksoj e ty? Ka qenë një ndërto. Jam i bindur që t'ka gjujtur ajo fillimisht, që ofse flasim e këtë gjune. Emanuela, po, më shikonte, unë kam pasur realisht shumë prekupim për punën time në atë periudhë. Dhe sa do që Emanuela me fjalë shikonte e kështu, nuk isha shumë i fokusuar, them vërtetën. Kur ka ardhen në Rom, edhe unë kam qenë në ato fillimet e mia të super suksesit, flasim, a? Isha dikushi, kisha filluar të isha dikushi. Pa. Më morin telefon dhe tha, jam në Rom e këndej andej, edhe i thash, okej, do të dalim për darkë, se jemi dhe me Kledin, gërizojmë me disa balerin. Darka me ata tjere të anullua, edhe unë korek si që jam, e mora dhe i thash, digjoj, thash, jemi vetëm në të dy se tjere të ikën, kishin punë. Do dalësh apo jo, i thash, për mua nuk ka asnjë lloj problemi. Ama nga ana tjetër ishte. Ngeli darka apo gelato? Po, dolëm e çova në një darkë meksikane, me qiri në Rom, një super restoran. Edhe... Kështë bërë ti skenografin të ndë? Ishte bërë kompleta, jo. I the kamaririt që duhet agodas të këshu që kujdes me... Po, kështë sjellu edhe një ditë rënda fila aty. Bërtet? Po, po. Edhe Emanuela më tha... Unë i bërë atë provokimin, që unë e kisha atë shprejnë, atë gjënë, të strategu që atë... Edhe i thash, më fali... Të, për të s'kemi dyshime. I thash, po, e kisha mjekrën pak më të gjatë, së të nani, edhe i thash, më fali, thash, nuk jam ruaj, dur, i thash, po s'kisha konë. Tha, mos e ki problem, tha, se që je më jegër, më tha. Kuptove ti që do dhe. Ajo, më tha, këtë gjë, më kohë. Po, tani, të thonë je jegër, ti s'mund pësht butë, se është o, a, o, bë. Pas ta, erdi koha që s'butësh, e se shi, tu e bërqinq këtu, tu e bërqinq. Mas një ave isha të shpia asaj dhe i bisha derës me këmë që duart i kisha të zëna me valigje. Po prindrit... Jetojmë në dy shpi me qëratë dy shme, ajde rrim me një. Prindrit e zonjës, kështë gjërës... Si e pritur fillim nga këta? Pati qik difidencë albaneze, si me thënë? Exakt. Ata janë në Veneto, në Verona. Verona është bosi, Lega Nord. E kuptoj për mentalitetin, Veria dhe më tegër. Edhe janë ata që janë më racistë nga gjithë. Edhe unë shkova e mora pikërish Julietën ti me aty në mes.
që tregoja forcën e shqiptarisë. Çfarë thanë ata kur shihin se kur shihin ata ku përfundonte Julieta? Kur kam zbrit nga treni, isha veshur me një pardesi me peliçe, edhe një kapele si ata rusët, edhe po zbrisja kështu nga treni. Edhe i dhash dorën të gjithëve, kishte dalë gjithë fisit një te Ilisha Qirin, thash, isha filluar tisha dikush. Në fakt, italianët vdesin për celebritete. Dhe kur janë kur ka të famshëm spysin për komsin. E ka gjë, megjithëse nëna i goca ibe kanë televizion e kështu gjërash. Nëna ja ka bër kështu. Nëna jote? Nëna. Ah, nëna e zonë, e nuses. Ça tha? I dhan kur i ka thënë atë muajin e parë që po frekuentohem me Ilirin nga i ka thënë në Shqipëri, albanezë. Ça tha nëna? Edhe ne dhe po mirë më po çuna italian kishte shumë. Edhe Emanueli ka thënë ka shumë, po shqiptar si Iliri ka shumë pak. Asa e bukur. Edhe që atëherë unë i bëra për vete që të gjithë. Po prindë këtu thosë, edhe këta janë racistë Shqipëri, mos kujtohi. Jo, jo. Pa diskutim kjo gjë, nuk është. Është një përbatut kjo se. Ja, është. Gjëja është o të pëlqen o nuk pëlqen njëri. Qartë. Është si ti prezantohesh edhe çfar blen dhe shet në atë takimin e parë, kupton? Kemi edhe një foto tjetër duket me vajzën. Tu është fotografi nga martesa. Kjo është martesa ku e bëtë juve? Ne jemi martuar në bashki, nuk jemi martuar në kishë. Në Rom apo në Verona? Në Rom. A, në Rom. Në Rom, Terme di Caracalla, një ambient shumë të bukur. Emanuela, unë mendoja se do ishte veshur me të kuqe këtu në celebrim, themi. Se mendoja me të kuqe? Po se ajo dinte që unë përgjyrë në kuqe vdes. Aha. Edhe kur flitej, kur do martohemi kështu, e kishë mendoja se që në do ishte në kuqe në bashkim. Po, thjesht edhe për çështje kohe, se martesa në kishë kërkon një super impenjim. Është ceremonial në vetë aty. Unë kam bërë 3 ditë. Vjal, jemi martuar edhe unë jam nisur për në Ungari, sa aty i bën 3 ditë muajin e mjaltit. Më vaj, ishin 3 ditë edhe mjaltit, jo. Kaç kam? 3 ditë. Sepse produktori i programit më tha, po tani e gjetë ti tikësh, më tha. Ai ishte në mes të sezonit. Ishte mund vitiri, se jemi martuar me 30 dhjetor. Po çe këtë datë? Se kanë gjë që. Jo, them si e pazakont për datën. Pyskot. Se unë ishte martuar njerëzit në vjesh në. Jo. Jam martuar me 14 veta në tavolinë. Ua. Që që dasmën e vërtet do t'a bëjnë Shqipëri. Të mungoka, pra dasmën shqiptare të mungoka. Jo, të vërtetën. Kur do të bësh? Ku e kem plan? Shpresoj në Qeshor. Vërtet? Yes. Apo ta marrim tek lajm atëre. Do ta marrësh. Atë dasmë e Ilirit Shoqirit të nxitojnë këngëtarët, i pari vetëm dua ta bëj Buzdetit. Tani Sabiani e ke të sigurt që e ke aty se edhe po se ftove ti vje vet. Sabiani orkestrën vetë. Sabiani orkestrën vetë. Dëgjoj. Do ta programojmë një jetë. E bukur që edhe ky eventi që pas kemi menduar këtu në Qershor. Kemi edhe një me foton me vajzën, mos gaboj? Ah. Atëherë me Emilin. Kjo është super foto dhe kjo në vetë. Kjo është super foto. Kur ka lind goca në 2004-ën, unë isha në valën më absurde të punës. Një ngarkuar top. Unë isha 7 ditë në javë në 3 qytete, më vetë çdo ditë ndroja 3 aviona. Mëngjes isha në Milano, ndrek isha Napoli edhe në Dark mbyllja event me fjalë tre evente të ndryshme brenda ditës. Kështu që kthehesha në shtëpi një herë në 2 javë, një herë në 3 javë, thjesht për të ndruar në valizhe dhe për të parë gocën dhe kam shumë pishmang këtë gjë. Prandaj edhe Emilin e përjetoj sot e kësaj dite ndoshta me këtë lloj ndjesie që është jashtë imaginatës. Çdo baba adhuron fëmijën e vet. Qartë. Po, unë Emilin e kam jetuar shumë pak në këtë periudhë, themi, të rritjes fillestare të saj. Shumë pak. Deri në moshën 6-7 vjeç, të 6-7 vjetet e para. Sa vjeç është Emili tani? Emili është 17. 17 vjeç. Kemi një foto me Emilin e kohëve të sotme, mos gaboj. Paka shumë. Kjo është një foto e 4 viteve më përpara. Po Emili është një të protagonistët e një seriali për fëmijë, super i suksesshëm dhe ky, quhet Miracle Tunes. Janë tre vajza heroina që nëpërmjet këngës, kërcimit, recitimit zhdukin luftojnë negativitetin në botë. Kur njerëzit i kap negativiteti, ato kanë këto gadget, këto lojrat e tyre, këto shigjeta që i godasin dhe i sjellin pozitivitetin. Ky është një format japonez, ka bërë me miliona shikues në Azi, është shitur në versionin italo-spanjol në Spanjë, Francë, Greqi, Itali. Dhe Emili është një ndër personazhet më të sot në Itali kush më fan sot. Emili apo Iliri? Jo ky Iliri, jo ky Iliri pas Big Brother. Jo ky Iliri pas Emili. Emili është. Pse? Emili sepse them realisht është një rrugë të mbar shumë e ndjekur.
e kam thënë, ky seriali ka dhënë një shtytje të jashtëzakonshme. Përveç faktit që Emili sot e kësaj dite po xhiron një film për Mediasetin. Emili na bën dhe ne ndihemi krenar, se në fund fare përveç se është gocë italiane dhe gocë shqiptare. Kështu që ka dhe një mbiemër që si ai që ndodh çfarë do ndodhë. Nga mashkulli. Adenaja është gjak shqiptari, po. Kjo duket që e ka shaqirin syze se e ka strategjin brenda kjo, se kanë dhier akoma kjo, por kjo ka strategji. Është shqiptare. Super, ne jemi realisht krenar për këtë. Nga burri, jo nga grua. Ke plane në Shqipëri për të bërë një akademi baleti, një gjë si kjo? E ke thënë diku, po ke për këtë gjë, do na shtjellosh pak më shumë? Kjo është një foto me një pjesë të nxënësve që kam në Itali, mbas shfaqjes. Super foto. Shikoni çfarë shenje kam bërë unë aty. Ajo e thot vetë, nuk kanë. Unë ata e bëjnë çdo event që bëjnë në Itali. Për syrin e keq. Edhe për shpirtin tim rreth parë, ë. Po do bësh një si motor në Shqipëri? Ti dhuroj diçka njerëzve të mi. Atë që është eksperjenca ime këto 30 vjet në Itali dhe jo vetëm, dhe të arrit krijoj atë ur, themi, ëndrash Shqipëri-Itali për sa i përket talenteve që do duan, nëpërmjet punës tyre dhe timen, sepse unë kam thënë gjithmonë që gjysma e suksesit i përket nxënësit, gjysma e suksesit i përket mësuesit. Kur njëri nga këto dy komponent mungon, atëherë mund të jesh talent sa duash, por ti nuk bëhesh kurrë. Ti e ke jam në kërkim të një... Ti e ke edhe këtë plan dhe në Shqipëri? Do të abisës bënë, Manush. Halal, qëmë. Kemi një foto të fundit, jo, kemi të para fundit të me John Travolta, në Maranë në sy, kjo foto me John Travolta, sepse edhe kjo është një personaj i malë, vetëm qofë se ka pak histori kjo foto të në thuash. Kjo foto ka një histori të jashtë zakonshme, sepse në këtë periud ne ishim në Cine Cita, që është kino studio, themi, e Italis, ku janë gjiruar gjithë filmat, gjithë gjërat më të bukra të asaj periud dhe themi hollywoodiane, dhe kjo i përket viteve 2004-2005, që se zgaboj, sigurisht ishte një ndër tre programet më të ndjekura në Itali. John Travolta ishte i ftuar te Ç'e posta per te, tu jemi Leoncino, Leoni, edhe janë disa balerinë shumë sukseshëm në... Ajo është kuban, është Oze, është Francesca Di Maio, Thomas Graziosi. Jemi një grup që kemi bërë inskenimin e filmit Pulp Fiction. Po tjerë, ishe qiki John Travolta's të bigjizve, jo të bigjizve, bëje ti në për Tiran, stay in alive, bëje ti këtë? Gris, jemi rritur... Edhe kemi folur gjatë atë natë me të, i kemi treguar që jemi shqiptar, unë me Leonin kemi qenë, dhe Kledi sigurisht ishte. Kishte DNI, njifte Shqiprin? Nuk ka qenë foto. Njifte Shqiprin, John Travolta? Njifte, pa diskutim, po. A i besoj ka pasur shumë kolegë, James Belushi, Jim Belushi. E di qa problemi ka me ty, Ilir? Që me ty fluturon koha në mënyrë të frikshme. Dhe tani për e kuptoj unë se si shqiptarët që të ndishtin ty... Vite ora drekës dhe vinjarën supë dhe vinjën prapë të qipnin ty. Kështu që në iku dhe sot një orë e mirë. E mbydhe me obin tëndë. Obi im. Përshëndes gjithë peshkatarët e Shqipëris. Diletantë, themi amatorial. Ky është ajo që i matë përveç karakterit, formimit edhe artit më ka dhenë, është peshkimi. Tani, kjo foto ka shumë... Kjo foto ka shumë rëndësi përse për këtë fitore së time. Sepse kjo foto më jep atë që aty nuk e ka pasur çdo kush, që është durimi. Durimi dhe vetëbesimi që ti do kapësh diçka. Se ti mund të rish dhe 12 orë buzë detit, me një kalam, si Pem, ajo është preja e Big Brother, si Pem, dhe mund mos dodi asgjë. Ama. Ama, ka njërë si rinjë orë, mbledhin kalamin dhe ikin, ka njërë si rinjë 12, 14, 16 orë, s'karën si ka, që ti besosh diçka. Tani, jemi në fund të intervistës me Elir Shaqirin dhe ka diçka që e di... Tu jam shëngjin. Vetëm ti dhe Gzim Sinemati, që është historia Dajes. Gzimit të ka bërë porosin e Dajes. E ka bërë disa erë, po para se të realizoj këtë gjë, në bas pak, këtu, në këtë plate, fillon vajzat me kordele, ti s'ke patur rastit të ndjekësh, po e drejton Alesia Bami, dhe e mbyllim bashk, të prezentuam dhe me Dental Medal, ose që kishim gjënë më të rëndësishme, ne të urojmë suksese, dhe ti e di që këtu është pia jote për një gjë që kënë mëndje dhe se ke ashtu akoma. Falenderojmë Ilir Shaqirin dashurmiq. Falenderit juve. Juve lëm vajzat me kordele dhe vazhdoni me të diellën.